Suria, El Munafikun Medinase Një mbëdhjet vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Kur vinë të këti hipokritët Thonë Ne dëshmojmë se ti je vërtet I dërguari i Allahut Allahu e di se ti je i dërguari i ti, por a i dëshmon se hipokritët janë gënjeshtar. Ata i përdorin betimet e tyre si maskë dhe i largojnë njerëzit prej rrugës e Allahut. Vërtet, shumë të mbrapshta janë punët e tyre. Kjo, sepse ata fillimisht besuan, pastaj më huan. Kështu që zemrat e tyre u vullosën, dhe si pasoj ata nuk kuptojnë më. Kur i shihni ata, pa mja e tyre e bukur, ju mahnit, e nëse flasin, ju i dëgjoni fjalet e tyre, e me gjitha të, ata janë si trungje të mështetura. Ata kujtojnë se që do thirje që dëgjojnë është kundër tyre, ata janë armishtë vërtet, andaj ruajuni prej tyre. Allahu i vraft, sa shumë që janë larguar nga e vërteta. Kur u thuhet atyre, ejeni se i dërguari i Allahut do të kërkoj falje për ju, ata tundin kokat e tyre dhe i shehat atë të kthehen me mendje madhësi. Njësoj është, u lute për faljen e tyre, apo nuk u lute, Allahu, kur se si nuk do t'i falë. Në të vërtetë, Allahu nuk e ullëzon popullin e pabindur. Ata thonë, mos ujep një kurgjë atyre që janë me të dërguarin e Allahut, me qëllim që të largohen prej ti. Por Allahut i takojnë thesaret e qijeve dhe të tokës, ndonëse hipokritët nuk kuptojnë. Ata thonë, nëse kthehemi në Medinë, pa dyshim që të fuqishmit do t'i dëbojnë të doptit nga ajo. Në të vërtet, fuqia është e Allahut, e të dërguarit të ti dhe e besimtarve, por hipokritët nuk e din. O besimtar, mos lejoni që pasuria dhe thëmije tuaj t'ju largojnë nga të përmendurit e Allahut. Ata që e bëjnë këtë, do të humbin prandaj i jepni prej atyre mirësive që ju kam dhënë un para se ti vi vdekja ndonjërit e ai të thotë o zoti im si të më kishe lënë edhe një kohë të shkurtër në jetë do të kisha dhën lëmosh dhe do të bëhesha ndër të mirët por allahu nuk ja shtyn afatin as një shpirti që i vjen koha e vdekjes allahu e di mirë gjithçka që bënë ju